Samiti Ukrajin e Europa ju glindore është finalizuar me deklaratën e përbashkët me 12 pika, të nëshkruar nga presidenti Ukrajinas Zelenski, krye ministri Rama, liderët e Balkanit përëndimor përfshje dhe presidentin Serb Vucic, i cili dënon agresionin e pa të rusisën të Ukrajinas. Agresioni pa provokuar u shtarage Rusis kundër Ukrajinës, betet kërcenimi mëj madhë për sigurin e Europiane dhe pa ndërkombëtare. Kjo akt agresioni është i papranueshëm, është një shkelje flagrante e së drejtës ndërkombëtare për fshirë kartën e okobës dhe një krim kundër popullit Ukrajinas shkruet në pikën e partë deklaratës të deklaratës së përbashkët të samitit. Në pikën e dytë, liderët e Europës juglindore japin bështetje të palë kundur për pavarësim, sovranitetin dhe integritetin teritorial të Ukrajinës brenda kufive të sajtë një undur komtarish që nga viti 1991. -19. Në deklaratën e përbashkët i bëhet thirje gjithë komunitetit të ndërkombëtar që të rrisë fuqishëm bështetjen për Ukrajinë në luftën e saj të vazhdueshme për liri, pavarësi dhe integritet teritorial. Mëte i shpred ga dishmëria për të marrë pies në zbatimin e formullës së pache së presidentit Ukrajinës e Zelenski, e cilash në përputhje me qëllimet dhe parimet e kartës o këbos, Liderët gjithashtu zotohet se do të marim pjesë në samitin e par global të paches në Zvicër. Në deklaratën e përbashkët këtë kërkohet që të dalin për para drejtsis ata individ për gjegjes që kanë kryer krime kundër njerëzimit, si dhe krime dhe mizori të tjera. U kërkua që jetime të bëjnë të drejta dhe të pavarura në nivel kombëtar ose ndërkombëtar, tuk e përfshire dhe zyrën e prokurorit të përgjithshëm të Ukrajinës dhe gjukatë ndërkombëtare penale. Në pikën e fundit të deklaratës e samitit të mbajtur në Tiran, në ria solidariteti dhe mbështetja për Ukrajinën, si dhe shpreta angazhimi për të marrë pjesë në rime këmbjen dhe rindërtimin e Ukrajinës pas luftës, në mënyrë që ti mundësojt popullit Ukrajinës të rindërtoj vendin e ti, duke përfshirë kompanit private dhe ndërkombëtare institucionet financiare me surimi për të siguruar në bështetjen financiare, investime si dhe një urit e nevojshme për të siguruar një të ardhme të begat për Ukrajinën.